Familja mbretërore e Spanjës u pritën me ofendime dhe sulme nga banorët e qytetit të Valencias. Teksa Mbreti i Spanjës Felipe dhe bashkëshortja e tij Letizia kishin shkuar për të vizituar zonën pas përmbytjeve që i morën jetën me shumë se 200 personave. Vendasit nuk i pritën aspak mirë. Ndërsa bërtisin vrasës, qytetarët hodhën balt mbi çiftin mbretëror, duke i cilësuar si fajtor për humbjen e 217 jetëve. Bilanc që pritet që të shtohet me kalimin e orëve. Në një moment turma ishte aq afër sa mundën të bisedonin me mbretin, por ky i fundit u tha: "Nëse doni nuk vi më dhe qëndroni në Madrid, por as kjo ofertë nuk pati ndonjë ndikim." Josef Ribelles, një punonjës supermarketi 23 vjeçarite të cilit u shkatëruar nga përmbytjet i tha Times: "Çfarë prisnin ata? Që ne t'i themi ndonjë fjalë të ëmbël? Shteti spanjoll nuk bëri aq sa do që të na mbronte. Ata donin të na vrisnin. Gjë e parë që duhet të bënin është të paralajmëroni njerëzit, ku një digë është gati të mbi ngarkohet dhe të çahet. Nuk mund t'i paralajmërosh njerëzit kur ata tashmë janë duke u mbytur." Ai tha se ishte dëshmitar disa trupave të pajet në supermarketin ku ai punonte. Ka pasur 12 vdekje mes kolegëve të mi. Përmbytja i futi në garazh.